muzeun e shohim shpesh të gëlojnë nga turistët e huaj, shumica prej të cilëve të rritur, e që kërkojnë me do e mos të kuptojnë pak më shumë nga historia e këtij vendi që vizitojnë. Por këtë fillim tetor e gjetëm ndryshe. Qetësisë së mëngjesit veç pak para mesdite, ju shua heshtja ndërsa fëmijët ulur pranë pedanës së pritjes nisën të recitonin e të bënin provat që i duheshin për të bërë pjesë e një festivali letrar. Pas ke për kështu, ore djalin bar, shamin e ke lën, hundën e ke marr, po arove prap, të marrë shamin, shkule edhe hundën, lëre në shtëpi, që në ajo dit, dodi një çudi, pse kishte një hund, merr të dy shamin. Ata që din të lexojnë do të nisin rrugtimin e tyre me librin në festivalin që i fton të gjithë, por edhe ata që ende nuk kanë mësuar të lexojnë, por përmes ilustrimit dhe ndihmës së të rriturve, kanë mësuar të recitojnë vargjet e moshës së tyre, ja nisin interpretimit që për para se të kalojnë derën e muzeut historik kombëtar. Sa zingi të kam, sot e vogël jam, nesër kur të rritem, mariti të gjitem, të mbjell të rot, të mbjell të arë, të fiqer më së barë, të ti bëjnë këtë të vënde, si koshere të ndë. Pas 9 vitesh festivalin ndërkombëtar letrarit të rinjve Tirana Gate 2023 vjen më aktual se asnjëherë më parë. Në Muzeun Historik Kombëtar mbahen takimet letrare që nuk kanë kurrësi qëllim marketimi apo shitje të librit. Të gjitha diskutimet do të vinë në optikën e një Ballkani të trazuar, ku konfliktet marrin shpesh jetë e ku në qiejt e Evropës pa diskutim letërsia mund të ndikojë disi. Ne do të përpiqemi në këtë rrugtim të rrëfim mesazhet që vijnë përmes librave, përmes rreshtave dhe përmes autorëve që vijnë nga i gjithë rajoni. Ju rrëfim pak më shumë, na ndiqni. Nisi si një festival për të rinjtë krijues, por pas gati një dekade punë, festivali vjen me një mision po prapë për të rinjtë, që ata të jenë sa më pranë librit. Arenën do të zënë me radhë 12 autor të huaj, dhe mbi 30 shkrimtar shqiptar, përkthyes publicist, gazetar dhe dëshamirës të librit. Në Muzeun Historik Kombëtar, tema që do t'i përbashkoj leximet letrare, diskutimet në panele dhe autorët me lexuesit është përball. Çdo ditë, çdo moment, na duhet të vihemi përball të tjerëve, përball situatave, përball ligjit, përball vetes, dhe të gjejmë me intuit ose me ndërgjegje rrugën për të zgjidhur çdo çështje që lyp zgjidhje. Në këtë udhë të rritjes, gjithmonë kemi pasur dhe do të kemi mundësinë të na shoqërojnë mendimet e elaboruara, të ndriçuara me begati e sofizëm të shkrimtarëve. Jam kaq e lumtur që Instituti i Librit dhe i Promocionit arrin të krijojë mundësinë çdo vit për t'i dhuruar publikut shqiptar një copës të puzzle-it që luhet çdo ditë në skenën e artit të shkruar europian nëpërmjet kësaj skene modeste. Tirana Gate sot është e hapur për të mikpritur artistët e penës së Europës son të dashur. Welcome. Milena Selimi është kujdesur që për 3 ditë në këtë festival të mos shmanget aktualiteti, por të flitet aty përmes rreshtave që gjejmë në libra. Përballë pallatit tim ishte vetëm një fushë në cilën ne losnim dhe unë luaj atje me shokët dhe me shoqet e mia, luanim luftash, e luanim njëkohësisht edhe botash dhe vendosnim disa kufi, të cilat sot ju e keni krejtësisht të lirë dhe të mundur që këto kufi t'i shkelni, t'i shikoni dhe t'jeni përballë tjetrit, përballë gjithkuq që ne kemi afër, fëmijët tan, dhe ne sot jetojmë në një botë në të cilën i vendosim vetë kohët e kuar e ardhme, dhe këto janë kohët të cilët nëpërmjet letërsisë bëjmë të mundur që të shkojmë dhe të ecim përpara. Në tetorin që i dedikohet librit këtë ditë leximi në Tiranë shënohen nga ftesa që të rinjtë të jenë miq të librit. Me sfidën e madhe që ka puna me librin të organizojë në Shqipëri, në Tiranë, një festival të niveleve bashkëkohore europiane do të thosha, duke futur Tirana Gate në kalendarin e ngjarjeve të rëndësishme të festivaleve të librit në rajon. Është shumë e rëndësishme në këtë kohë presionesh ndaj kulturës, ndaj librit, ndaj teknologjisë, në kohë kur edhe inteligjenca artificiale gjithmonë e më tepër po përpiqet që të ketë rolin e saj në dominimin publik. Të mbështetemi fort tek ajo vlerë e cila është ndoshta vlera më universale dhe më e rëndësishme e njerëzimit, që është pikërisht libri. Është një moment shumë i rëndësishëm, hapja e të gjitha bibliotekave në pranë njësive të ndryshme të Tiranës, pikërisht për t'u vënë
në shfrytëzim nga të rit për të qenë sa më pranë librit, për të qenë sa më pranë krimtarisë tyre rinore. Ishim dëshmitar të gjithë kësaj periudhe kur krijohen ura bashkëpunimi. Pikërisht mua më pëlqen fakti që ky është festivali ndërkombëtar i të rinjve. Më pëlqen të drejtohem shumë të rinjve dhe pastaj do kaloj tek pjesa jon që e kemi më të sigurt, i themi. Dhe jam shumë më kënaq shumë fakti që gjithmonë më tepër të rinjt përfshihen në botën e librit, sepse realisht është një pasuri jo vetëm për ta, por është një pasuri që ato i japin shoqërisë. Festivali për 9 vite nuk ka pasur si qëllim shitjen e librit dhe marketimin e tij, por misioni i këtij eventi në Tiranë është dialogimi mes kulturave, mes gjuhëve të ndryshme dhe mes rreshtave të librit. E me gjitha të në panelin e parë, festivali që vinde për balë autorët e Balkanit kështë një mesaj, nuk ka rëndësi nëse je malazes, shqiptar, kosovar, rom, serb, i kështer, musliman, apo kush e di çfarë, ne të gjithimi Balkanas është nëm apo bekim këtë sedim. Kështu shkruan në Andrej Nikolajdis, një autori shumë përfolur në rajon që për balë kishte në takimin e parë të këti festivali serbët Ivona Djurić dhe autorët shqiptar Arjan Leka dhe Tom Kuka. Dakle, ja sam rođen 1974. godine u Sarajevu. Pra, on kam lindur në vitin 1974 në Sarajev. Država se zvala Jugoslavije. Shteti është quajtur Jugoslavi. Bila e zapadni susjed Albanije. Ka qenë fqinj përëndimor i Shqipërisë. Nismo bili u dobrim odnosima. Nuk kemi pasur ose nuk kemi jetuar në raporte ose marrëdhënie të mira. Odvajali su nas naoružani ljudi, psi i bunkeri. Na kanë ndarë njerëz të armatosur, qenë edhe bunkerët. Dakle, to je bio maj 1974. Pra bëhet fjalë për majin e vitit 1974. Ali zemlja se više nije zvala Jugoslavija, zvala se Bosna i Hercegovina. Por shteti nuk quhej me Jugoslavi, por quhej Bosnja dhe Hercegovina. Onda sam iz Sarajevo otišao u Ulcinj, u državu koja se zvala, ja sam je zvao Miloševićeva Jugoslavija. Zatëherë, unë nga Sarajeva kam shkuar në Ulcinj, nga viti 2006, ky shtet tashmë quhet Malizi. Dakle, ja sam živio u 5 država, a pomjerio sam se samo 200 km. Pra, unë kam jetuar në 5 shtete, ndërkohë që jam zhvendosur ose kam migruar, kam lëvizur vetëm një distancë prej vetëm 200 km. Nazovite to balkansko magiju. Le ta quajmë këtë magji balkanike. Pikërisht në këtë val trazirash në veri të Kosovës mbriti në Tiranë edhe Ivona Djurić, gazetare dhe shkrimtare e re nga Serbia, e cila nuk haroi të përmendte që politika ndërhyn jo pak herë në mënyrën se si ajo shkruan. Zavisi, mislim, svi smo mi deo politike, hteli mi to ili ne, samo su pitanje putova, da li je to direktno ili indirektno. Pra, të gjithë ne që shkruajmë, kemi pra presion nga politika, por varet nga rruga, në që se kjo pra ishtë në mënyrë të drejt për drejt, ose bëhet në mënyrë të tërthort. Mislim da na neki način o čemu god da pišemo, mi se na neki način bavimo i politikom, između ostalog. Tako da, mislim da mladi autori danas u Srbiji dosta, kako kažem, imaju taj kritički odnos prema životu, neki kritički, ironijski odnos, tako da se indirektno dosta zapravo bave politikom. Pra të gjithë autorët e rinjtë të cilët shkruaj në një farë mënyre, shkruajnë edhe për politikën në mënyrë të tërthorë, sepse kritikojnë pra politikën ose me ironi, ose në forma të tjera e kritikojnë pra ngjarjet që ndodhin pra brenda. Përkatësia etike është më e rëndësishme se ajo etnike. I to është. Dhe kjo është e gjitha. E tërsi nuk e ndjej vetëm Kosovar. E ndjej pjesë një vendi dhe temi njerëzit janë aksidentalisht në vendet e tyre, nuk zgjede, pandaj edhe unë nuk pretendoj një identitet. Po natyrisht, po, por për mua Kosovar t'jesh, do të thot t'jesh komplet pjesë e një qytetërimi botënor, por nuk ndrarë as pak.
e shon veten si pjesë në sistemin më të madh njerëzor, nuk e shon veten. Natyrisht jam kosovar edhe do të shkoj në Rumani, po vetëm pres një orë në Vonesë derisa ta verifikoj pasaportën. Një shkrimtar nuk shkruan se ka hall që t'i pëlqej një zyrtari në Bruxelles. Se ka fare këtë qëllim. Konceptet e Europës, konceptet politike sheshohen. Për shembull, nuk kam probleme të lexoj Ivo Andrić. Nuk kam probleme të lexoj Kazanzakis. Nuk kam probleme të lexoj Marquez, Hemingway apo autor të mëdhenj europian e kështu me radhë. Sepse letërsia nuk ka mision, sipas meja, këtu është mendimi im modest. Nuk kam mision me shëm kufi. Letërsia ka mision me rrëfy. Pastaj, kur ne rrëfejmë brengat e një populli, legendat e një populli, historit e një populli, ose historit tona personali, kemi pjesë e këti populli, kjo bën pjesë në magjinë që kemi. Problemi nuk është tek e shkrytmja, problemi është tek e lexumja. Me çfarë paragjykimi të lexojnë? Publiku ka nevojë për të tilla diskutime, do të thonë që të mblidhen njerëzit edhe të shkëmbejnë mendime për tema, do të thonë sa më interesante dhe tillë ishte edhe në këtë rast edhe që jep shkas, do të thonë për të kaluar në diskutime mjaft komplekse. Të Kosovës dhe Serbisë, do të thonë për shkak të konfliktit që kanë, ka përpjekje me sa di unë, edhe nga autor shqiptar të Kosovës dhe nga autor të Serbisë për të bërë aktivitet të përbashkëta, për të bërë një dialog, për të ka përcyer me fjalë këto. Natyrisht gjithmonë kur gjendemi përballë vetes na shtrojnë pyetje shpesh pyetje të pafundme, pyetje të cilat janë shumë të rëndësishme, të cilat i kanë përgjigje shumë të rëndësishme. Prandaj mendoj që një gjendje përballë shpesh përballë tjerëve po përball vetes tonë është e nevojshme edhe jashtëzakonisht e rëndësishme për të reflektuar edhe për me i zgjidh probleme edhe çështjet që kërkojnë të shërtohen edhe zgjidhen. Nuk duket e njëjta gjë për një shkrimtare gjermane që është rritur në qytet e Europës e që ka punuar në Kosovë në situatat më të vështira të marrëdhënieve mes shqiptarëve aty dhe serbëve. Në Ballkan janë so file, në Ballkan përsëri janë të njëjtat perspektiva që ato përballen me njëri tjetrin, me të njëjtat perspektiva, ndërkohë që në botë perëndimore janë të tjera siç është ndryshimet klimatike apo lëvizja e emigrantëve, të cilët padyshim nuk lënë edhe shumë vend për të marrë pastaj me vetvete. Në këtë festival ne patëm mundësinë të kishim shkrimtar nga vende të cilat në një mënyrë nga ana politike nuk janë në të njëjtën kompromis, por që shohim që letërsia patjetër sjell kompromis. Donë se një konflikti në Kosovë-Serbi shumë mirë dhe natyrën e Balkanit, ajo nuk kanon të tërgoj, se edhe mes shqiptarve dhe grekve gjatë ditëve të festivalit ka pasur jo pak reagime. Atëm rrasim të dëgjonim një koleg, një shkrimtar të cili kishte postuar disa foto nga Tirana, është koleg shkrimtari grek i cili pas të kishte marrë në postimin e ti disa reagime jo të këndshme. Of Tirana, so negativ reagiert haben und man sieht... Dhe ne shpresojmë që këto reagime të mos eksistojnë, por të ndryshohen. Donë se brënda mureve të këti eventi dialogu ishte e fridënës me Kristos Armandus Gezos, një të ri që ka lindur në Himar dhe ka emigruar në moshën 5 vjeçare në Greqi, si rezultat i vendimit të familjes së tij. Nuk kanë qenë të pakta komentet negative dhe fyese që i riu ka marrë në rrjetet sociale, teksa postonte foto dhe përshkrime të bukura për Tiranën. Gjeti mbori na βασανιζόμαστε πολλές φορές και για σήμαντα πράγματα και για πράγματα που δεν μπορούμε να αλλάξουμε. Sepse në më të shumtën e herëve ne shqetësohemi për gjëra vetë të parëndësishme, të cilat nuk mund t'i ndryshojmë. Kristos Armando Gezos, ndonëse ka lindur në Shqipëri, nuk e zotron mirë këtë gjë, sepse familja e tij emigroi drejt Greqisë kur ai ishte 5 vjeç. Ndaj Gezos i ka shkruar veprat e tij në greqisht, ndërsa vetëm një prej tyre, Romani Balta, kam bërritur në Shqip. Ne në Shqipëri kemi një shprehje Balta më ëmbër se Mjalta, dhe ju në një prej librave tuaj e keni titulluar Balta. A mund na shuani kur jeshtjen se pse e keni quajtur kështu, pra çfarë simbolizon Balta për ju në këtë rast? Dha përgjigje ndjen në një panel, po juve nuk ishit, kështu që let përgjigjet sot sërish. Ναι, αυτό το ακούω πολύ συχνά. Δεν την ήξερα την παροιμία αυτή όταν έγραφα το βιβλίο. Την έμαθα μετά
και ήταν ένας από τους λόγους που με έκανε να αισθανθώ ότι ήταν η καλή επιλογή του τίτλου. Unë nuk e dija në momentin që është shkruar romani, pra Balta, dhe i kanë dhënë titullin e tillë, nuk e dija që kjo fjalë e urtë ekzistonte në Shqip, dhe jam duke menduar dhe analizuar më shumë tani. Γιατί η λάσπη έχει πάρα πολλούς συμβολισμούς ως τίτλος. Έχει να κάνει με τη λάσπη του χρόνου, με τη λάσπη που είναι η γη στην οποία γεννιόμαστε και στην οποία προχωράμε. Për mendimin, sipas meje, Balta ka shumë simbolika. Në roman është toka, është Balta, është toka ku rritemi, ku zhvillohemi, Balta në kuptimin e vërtet. Οπότε αυτή η παροιμία δίνει μια ωραία έτσι, αντίθεση στο ότι η λάσπη είναι κάτι βρώμικο και επικίνδυνο, αλλά μπορεί να είναι και γλυκό ταυτόχρονα αν έχει να κάνει με την πατρίδα. Por mendoj që është një antitezë shumë e fuqishme. Fjala e urtë që ju përmendët, Balta me ëmbël se Mjalta në Shqipëri, sepse duket sikur shuan pak ose fshin kuptimin negativ të pist, ndoshta ose përthithës të Baltës në kuptimin parësor. Dhe më duket sikur po më lidh më shumë me vendlindjen time. Aq kohë sa ne do të na duhet për të kaluar nga ylli i kuq në yllin e artë, që është i Europës, aq kohë do i duhet dhe atyre për të pranuar që një i përjashtuar të jetë befas në mes të shtëpisë. Lidhur me çështjet e Europës, Ballkanit dhe gjërat të kësaj natyre, ne nuk vimë më me një kompleks kështu inferioriteti. Nuk e di pse kemi pas këtë për herë. Ndoshta nga një gjuhë e vogël, ndoshta nuk e di, nga e shkuara etj etj, nga mbyllja. Megjithatë, në këtë çast ne nuk vim si inferior. Le që nuk vim si inferior, po presim të tjerë që na bashkohen dhe të jenë pjesë e diskutimeve të temave që neve në shqetësojnë, që letërsit tona i shqetësojnë. Tema e këtij viti ka qenë përballë, sa ka ndikuar fakti që gjatë këtyre viteve të festivalit kemi qenë përballë njëri tjetrit për ta njohur veten më mirë dhe për të mos ndier këtë ndjenjë inferioriteti që kemi pasur dikur po themi. Po, shiko, dashje pa dashje kjo bën punë. Në çfarë kuptimi? Ti përballesh me të tjerët, ti diskuton tematikat, ti si më thon negocion idet, idet negocion vetë se përball. Nëse si e përball, ato rrshkasin dhe nuk prekin njëra tjetrën. Fshati është i vogël, sa një grusht, do thosh, të ime gjyshe, po të ishte gjallë. Në mes malesh rri fshati, si që rrinë të ftojë mes të lintave në sepetën e saj. Për fytyrimin për fshatin e mbajnë gjallë vetëm gjyshrit ose kujtimet rrethyre. I vogël është fshati, për besimin e ka të madhë. Të tilla leximet në gjuhën e librave të shkruar ka pasur për 3 ditë në Muzeun Historik Kombëtar aty ku një panel diskutimi pasoi nga një lexim skenik e një lexim nga një tjetër panel diskutimi. Vete kishe fajin, hingulli tani. Smori një krah kash prej grashit ku ja kishe sistemuar e mbesa e me atë në dorë kërkoi të mbulon të njollat. Dita e sotme nisi me një energji që vetëm letërsia mund ta përcjell, në një auditor të mbushur me të rinj, në një seancë leximi që përfshinte tekste në nga tregimi i shkurtër, nga romani dhe tekste në poezi, u bë mundur të përçoj një sinjal i rëndësishëm dhe domethënës. Letërsia të bën jo vetëm të reflektosh, po edhe të ndihesh mirë me veten edhe të argëtohesh. Dhe këtë ndjesi besoj ne e përjetuam si panelistë dhe nga reagimet e të pranishmëve, të cilët jo vetëm ponin edhe tundin kokën, po një herësh buzëqeshin edhe kishin një reagim të gjallë, reagim fizik. Ndoshta kjo ishte veçanta e kësaj seance leximi dhe unë besoj që i njëjti element nëse përsëritet edhe në kontekste të tjera mund të ketë një efekt të ngjashëm. Letërsia nuk është vetëm përçimi një esence që buron nga autori, por bëhet për lexuesit. Këtu në vendin ton mundohemi të japim gjithmonë letërsisë një rol mesianik shpëtimtar. Letërsia të shpëton, letërsia është zgjidhja dhe kështu me radhë. Unë nuk besoj se duhet bjerë në kurthin e ngritjes e imazheve të mira në përmjet letërsisë për të përmirësuar imazhin tonë. Pra, si mund të jetë, le të themi, ajo homos albanikus, pra, si mund të jetë
ky njeriu i sotëm shqiptar dhe ndoshta njohja me letërsinë e mirë neve na bën edhe më të përsosur. Një herë një kohë kisha shumë çef shiun. Atëherë kur besoja se do të bëhesha shkrimtar. Ndodhi pak pasi desha të bëhesha poet. Jo nga ato që shkruajnë libra, por nga ato që shkruajnë tekste këngësh. Kur shihja se si mira njerëz këndonin një zëri të njëjtën gjë, doja shumë të kisha shkruar unë atë. Çfarë ato thoshin ashtu gati në kllapi. Leximet janë edhe një nga mënyrat e tjera që shkrimtarët e Ballkanit të njihen me veprat e njëri tjetrit. Çdo gjë që lexoi dhe interpretoi në këtë festival transmetohej në ekranin e madh edhe në versionin anglisht. Përkthyeset e shkrimtarëve nga Malezi, Serbia dhe Maqedonia e Veriut përpiqeshin me çdo kusht të përcjellin magjinë e librit të tjetrit. She refused to look at him, to look into his eyes. Must you do this to her? Ndaj edhe Andreas Dushi që lexon në shqip nga ky festival del me një lexues më shumë, një lexues që nesër do të jetë botuesi i tij. Shpresoj shumë që pas vitesh tema të tilla që kanë lidhje me politikën nuk do të jenë të nevojshme të diskutohen këtu, po kaq sa edhe letërsia. Ky do të ishte suksesi më i madh për të gjithë ne, të mos flasim për politikë, por të mësojmë të flasim me gjuhën e letërsisë. Let's move that politic thing far away from us. Un kam një shtëpi botuese. Në serbisht, deri më tani, un kam botuar një vepër të Arjan Lekës, të cilin tashmë e kam edhe mik. Po ashtu, kam botuar Fatos Lubonjën dhe shkrimet e ti, te e të veçanta sidomos për diktaturën, dhe gati është të dalë edhe romani i ri i Lindit Arapit. 24 we will publish the novel by young Albanian author Andreas Dushi, that's our next. Në vitin 2024 ne do të publikojmë shkrimtarin e ri Andreas Dushi, të cilin e takova në një festival dhe biseduam në lidhje me këtë ide shkëmbimi mes dy gjuhëve, por nuk është vetëm ai. Dua të botoj edhe të tjerë shkrimtar shqiptar, t'i ftoj ata në Serbi, t'i prezantojmë veprat e të flasim me gjuhën e letërsisë. Dhe misioni i përkthimit nga serbishtja në shqip apo nga shqipja në serbisht duket se e bën misionin e këtij festivali të realizuar.